kam qenë paraderës policisë atë ditë që është bërë kallëzimi para të personit që goditi djalin 17 vjeçar me grusht. Djali 17 vjeçar i goditur me grusht është marrë me fugon policie dhe është mbajt 5 orë i shoqëruar në komisariatin e policisë Shkodër. Ai që goditi ku shkoi? Ai që goditi, punoi si Berçani Security, erdhi me qetet, i shoqëruar me 2 kolegë vet, ju hap trau i policisë, u fut brenda, ka dalë brenda gjysmore. Ndërkohë që djali jon ka dalë mbrapa prej aty. Dhe kjo është një padrejtësi shumë e madhe, se nëse prokuroria po procedon sot gjithë çunat ton pse thyn ca xhama dhe pretendon që kemi ushtruar dhun, pse nuk i procedon punonësit e Berçani Security që nxorën shkopat e gomës tu na gjujt neve. Dhe ju tham largoni me të mirë, nuk u largun dhe nxorën shkopat e gomës tu na tregu të fortin. Ata hapën sherrin dhe nëse ti më godet normalisht do mbrohem se është normale. Prokuroria dhe policia nuk i përqendon ata. Çfarë bënte në ato momente kur ndodhte kjo ngjarje? Pat shumë pak forca policie rëndë. Atë ditë ju lanë bashkë përballë policisë private. Kishte shumë pak, po ka pas shumë pak forca policia atë ditë aty, të policisë shtetit. Ka qenë ndërhyrën fare? Jo, tentuan ndërhyn për nda. Jo, kanë ndërhyr për nda. Për të pengu, po s'ka, ata nuk ishin shumë numër, kjo ishte problemi. Po që domethënë ishte shumë e thjeshtë. Ju lanë juve me policinë private të konfliktoshit. Ishte shumë e thjeshtë, mjaftonte që të largohej policia private nga vendi aty dhe ne do vazhdonim protestën paqësorë. Ata që ndruan aty, banorët u provokuan se 2 ditë përpara ju kishin vrarë vllajën, kushëririn, xhajen, normalisht do reagonin dhe ata tentuan të bënin rezistencë me shkopa gome duke ju bërë presion banorëve dhe aty acaru më shumë situata. Të ishin larguar me të mirë, ata banorët edhe nuk do ishin acaruar shumë, nuk do ishin tyrë as xhama dhe nuk do të kishte pas as lënduar. Po thoni që ishte provokim nga ana e policisë? Po patjetër që ishte provokim nga ana e policisë private. Policia do thotë që po ta kishim këtu pronarin, do thoshte që policia për atë punë është thirrur aty për të mbrojtur territorin. Çfarë përgjigje do jepje? Territorin tokën time do vit mbrojë.